Enti Regulatori Energjis do të vendosë këtë të premte të qmimin e rritur të energjis elektrike për konsumatorët familjar që konsumon bëj 800 kW energji në muaj, bordi eres do të mblidhet në orën 15.30, ku do të shyrtojë propozimin e furnizusit të shërbimit universal, i cili kërkon që të qmimi për energjin e klientve familjarë për konsumin bitë 800 kW në muaj të jetë 34.3 lek kW nga 8.5 lek për kW torë që ishte, që do të thotë që të qmimi energjisë elektrike do të rritë treher më shumë se të qmimi aktual por faturës e qytetarve si pas kërkesës të fëshohu, do të ulogaritën dhe shpenzime dhe kostot nga borgjikeq, duke shtuar edhe 8.65 lek për kilovat. Në no total, Qmimi rri energjisë elektrike i përpozuar nga fësho untajere për familjarët është 22.95 lek për kilovat në orë. Nga rritja qmimi të energjisë elektrike, si pas për logaritjeve, në muajnë të torë preken bëj 29.000 familje që konsumojnë bëj 800 kilovat, dërsa në dy muajt e tjerë më tëftot të dimrit, ky numër, do të pësoj rritje në mbi 71.000 abonent familjar. Shmi mirë i energjis elektrike do të hy në fuqin në një të torë të këti viti dhe konsumatorët shqiptar do të duhet të përbale me dimër të fëtot për të kursuar energjin, ose me një fatur shumë herë më të shtrenë që shkon me satarisht në 20.000 lektëri në muaj.